Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ish-Missi shqiptar në lidhje me miliarderin nga Maroku, shikoni sa i bukur është. Prej kohësh Ish-Missi Universe Blerta Veseli gjendet në Amerikë. Përveç punës atje bukuroshja duket se ka gjetur edhe dashurinë. Disa burime pranë saj tregojnë se Blerta është në një lidhje romantike. Ajo po shijon romancën me biznesmenin maroken, 29 vjeçarin, Mokhtar Jabli. Kush është Mokhtar Jabli? Jabli është i zhytur thellë në industrinë e patundshme dhe krijues i The Nightfall Group, kompanisë të shërbimeve luksoze të udhëtimit me bazë në Beverly Hills të Kalifornisë. Trajektoria e shpejtë e pasurimit të tij në një rrugë tejet inspiruese ka marrë vëmendjen dhe të gjigantit Forbes. Me sa duket ai gjatë kohës së pandemisë dhe zyrtarisht kapi vlerë miliardësh të pasurisë përmes kompanisë së tij. Në një intervistë të fundmi, Jabli ka deklaruar se me të vërtet e ka jetuar kuptimin e ëndrrës amerikane, duke qënë se e ka nisur nga zero pak vite më parë, kur shkeli në Amerikë në vitin 2016. Blerta nga ana tjetër fitoi Miss Universe Kosovo në vitin 2020. Ajo është 25 vjeçe dhe është një nga vajzat më të komentuara në showbizin në Kosovë.